Am unul jos microfonul. Ce aveți? Ce aveți de la microfonul? Cilat po janë emocionet e juja si erdha në Prishtinë, po mendoj ju në Prishtinë edhe jetoni, po çu janë emocionet e juja në fakt. Në fakt emocioni është shumë i bukur, është pasi kur kam ardhur në shtëpinë time dhe mezi po e prisja që filmi të vinte në Prishtinë. Un kam familje shumë të madhe këtu, kam shumë shoqëri dhe mezi po pres që ta shikojnë të gjithë filmin, sepse kam para akoma. Edhe në sin konferencë që e bona pyetjen pse më u komentu kaq shumë në putje mes aktorëve. Ta dha Olta përgjigjen shumë mirë, sepse ju i bëni pyetjet e tilla. Ju në fakt edhe unë ja bona pyetje profesorit pse më u komentu kaq shumë. Po nëse nuk do shkruani gazetat, nuk do komentoheshte. Mendoj unë, nëse njerëzit i marrin informacionet shumë nga gazetat, nga lajmet dhe çfarë do t'i jepni juve ato, me atë gjë ushqehen edhe mendoj që ka shumë të bëjë se çfarë marrin portalet dhe çfarë piketojnë ato që ta bëjnë të madhe. Sara, me kënë keni uarë sot? Unë kam marrë sot me Poin, me gocën. Ku është ajo ku e keni vënë? Letri është në shtëpi, kurse Poi është diku këtu, kështu që më duhet ikit ta gjej tani. Okej, do me thonë, janë krejt ato që ka flitët fake news. Tani, ju i dini shumë mirë se si funksionojnë mediat, kështu që do me thonë rësi ka ndoshta që jeni e lumtur. Pa, unë jam shumë e lumtur. Kjo ka rëndësi. Faleminderit. Faleminderit.